Përshëndetje Eli, përshëndetje Shëndret, për gjitha ata që po na ndjekin në këto moment nga Gjakova e bukur se që paralajmërohet edhe jo në fillim të kësaj epizode të Vellës Djep. Ne do të jemi në Gjakovë për gjatë minutave në vazhdim dhe padyshim se që tha edhe Eli atje se do të sfidojmë shtetarët e Gjakovës. Por me cilën pritje do të sfidojmë shtetarët e Gjakovës është se ajo që më intereson më ditë është se a e din Gjakova me kë kufizohet Gjakova. E përmi marë këto përgjigje, kemi anë qashin e vjetë, pak kemi me i pëngu qëtëtarë që në këtu si e mashtë edhe të pikafe, për s'ko alidi, hajde shkoj në bashkë. Për dyshe pas kësë gjithë një pytje e kogja interesant të Vlona dhe jam shumë kurios të di përgjigjet e qytetarëve. Që që po të ndjekim. Gjakovës. Jo, Deçanit. Okej, okay, më qenë se është ofer, jeni live, apo më tregon se me kë kufizohet Deçanit, pra. Hajde. Ja, unë e smoli. Më konë, konë kjo apo, qako, më bëjën, unikën. Në Kosovën. E tu? Po. Hajde, në jashtë të po, do jashtë në Kosovë. Ku shë të njashtë? Dhe... Përshon. Po, po. Okej, ti e të njashtë. Apo më tregon se për qëka të mërmallë më shumë të kur të vishë në Kosovë? Më mërmallë, thjesht është vendlindja. Vendlindja e parë, edhe tu e po shtetin tu jetë për parë, çdo vit më shumë më shumë. Unë e shoh Kosovën si Izraelin e dytë të Evropës. Okay, pse pikërisht si Izraeli? Sepse shqiptarët janë shumë guximtar, janë shumë punëtor, edhe thjesht e bojnë kanë ja të pamundur, mundur, e marrin një energji dukon çka vetëm shqiptarët mundën me pas këtë energji. Asnjë popull në këtë botë nuk mundet me pas këtë energji të punëtorit, të njerit mirë, të familjarit mirë, edhe të shokit mirë. Okej, okay. Që ka për më interesan është me ditë se kur të vishëm Kosovë, pasi që përshëndetë është me gjithë familjarit, me komplet, ku është vëndi parë që ti shkon që ti knoqë është atë, ose ushimi parë që e anë jashtë, ose që është dhe qka për që ti vjen në Kosovë? Unë vëndi në parë mas familjes shkoj në najmi Deçanit, na shkoj mas parë të Mbijeshk, shkojmë i vizitojmë stanët apo shtëpia tona që ai kemi bo, që ai kemi punu, edhe tani natyrë si vinë familjarët, shokët të tjerë, po une që do vite jetoj kështu në Kosovë, edhe si jetoj jashtë, jetoj edhe këtu, kom biznizat, ndryshme, dhe ja, i lusë kretë shokët edhe kretë njerëzit që e një që e unë jashtë, letë vinë, letë aprovojnë një 24 muaj në Kosovë, të aprovojnë fatin e ty në jetën e biznizit, dhe edhe atër jetë private i funksionon më mirë. Ok, atër mi bojmë si rëgjit atër e që janë jashtë, edhe që puna ndjekë, letë këthe e në Kosovë. Bravo, hajde, kalon mirë. Një thirje ko gjë e mirë kështu nga Vlona. Hajde, për vazhdojmë dhe cilë për shumë. Po, ta shë e le kemi kohën. E keni gojën me u këthi, e me i shëtësi pak ata që jam të pikofe dhe jam të u kënëra që pak të në Gjakovë. Aje i Gjakovës? Jo. Hajtë, okej. E në e në kretë. Semër. Hajtë mërë dy fjallë. Se ti. Flona ka heq mërgjimtar kështu në Gjakovë. A jenë Gjakovës? A e din me në cilin vend kufizohet Gjakovë? Në fakt me cilat qytete kufizohet Gjakovë, me cilat kufizohet në të më të rëndë, kërë din. Kërë të dish për Gjakovës, ku del mes pare? Menoj që ato qytete. Ku del? Për zë. Klin. Pej. Ma në shëvë. A jetoni në Kosovë? Ja, unë ku. Okej, ku jeton të? Kroaci. Ku njërë? Pa një ove. Që është sceni parë ose sceni që mësë shumë të të pëlqen këtu në Kosovë? Për që ka të nërmalli me u këtu në Kosovë përveç familjes që e di? Ma net... Ne jam... Ka Kosovë në dhe se kanë shtetit të tjera? Ma shëti, ma shumë njerës ka këtu, shumë rini, që ajo. Okej, a je e fi ju me martu me falë që po ty po më shqiptar. Dhe shta me pyta e që marë dikon të jashtë. Dhe, që shë shkru me në pokë, po tash e me martume, jo, tash
tash me e martu me. Mos isha kon, kisha mendu. Kaloshit mirë ton. Është interesant, ha? Po, Blona, na dëgjon këto? Në më thonë, Eli, si që fëshijet edhe për mes pani. Po. Ka mërgjimtar kështo në Gjakov, sepse nuk po shë shumë. Janë ullë me pi kofe? Po, ka mërgjimtar në Gjakov. Gjatë kohë sa kemi qëndru këtu, kemi pa edhe mërgjimtar që kanë, si që fëshijet, do me thonë edhe për mes pami edhe prapa, ka shumë rini dhe pa konë gjysa mërgjimtar, është pa mundshme se veç është ajo sezona që kanë fillu në ardhë mërgjimtarët nga jashtë. Janë të kalu kohët mirë këtu. Hynë të karakur me e madhe, se të duket te për bukur. Unë jam shumë kurios me ditë përgjigje. Më sarojmë që dhe pak stresi kamerës si ja humbe dhe ato, dhe nëse e di. Hajde që për vitë që atë janë këtu, se si janë të më paheqë. Djema, e dini me kanë ku vizohet Gjakova. Jo, shumë keqë. Shumë keq. Ndoshta dhe Edin. A Edin me ka kufizohet Gjakova? Me Gjakova kufizohet me Gjakoven. Ja, disa qytete që kur dilsh me Gjakovës të shkonë. E pak e më geni zonë se pa përgatit, veç, okej, okay, me Gjakova kufizohet me Pejen, me Prizrenin. Me qëto dyja kufizohet me Pejen, Prizrenin, dhe në i kofinin me Shqiprin që është. Okay, jo Niko në Malishe, okej, okay, po, qëto pak më të loja. Edhe Kino? Me klinën? Okej, okay, bje, po, atë me klinën. A jeton Kosovë? Po, në Kosovë. Me nëva që jo artë prej jashtë të cënëse. Okej, okay. A kini atë me shku jashtë? Kësë fatë, shumë qëj, po atë këtë vje. Nuk e di, në ashtë atë me studiu, në ashtë atë me pënu. Qëka studion? Jo, e kom përpëndu, studimi veç vëtë nëse mënoj me vazhdu master. Master, se për momentin jem duve pënu, tardëme nuk e dihet me vazhdu master. Mësë jo, unë e kom përfëndu studimet e në civil engineering, është kjo, drejtimi konstruktive, kom përfëndu studimet, për momentin jem të bënu këtu me një zyre projektuse, të ardhme nëse mënoj me shku atjere, besë që është për me vazhdu masterin, drejtimin. Ta shko disa dek që jenë për asë, po shpresohen. Me verës dje, të rojmë shumë suksese në studimet. Edhe juve, kalohë qëtë njerë. Vazhdojnë? A e dini me kënë kufizohet Gjakova? Me kënë kufizohet Gjakova? Me PM, PM, Prizrenin. Veqa? Me Shemija dhe ka Klin. Edhe Klinen. Klinen. Ja, më pe, Prizren, Klin, Unik. Veqan. Whatever. Zërëzën. Rovetën. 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 Kalushet një. Djema, e dini me kënë kufizohet Gjakova. Shko? Me kënë kufizohet Gjakova. Më s'kesh. Me kënë. Me pijen. Edhe me Prishtinën. Po, edhe s'ko mu edhe. Jo, s'ko. S'ko, ja, s'ko. S'ko nishet jam. Edhe nashta me Prizrenin, po që me të fort jere. Këpër kërë këndë mua. Me Uniken. Tropoje. Ku jeton, do me? Unen, këtu anë Gjermani. Ofër Mannheimit. Okej, kur jorë? Dje. Sa ki menaj? Valoj nuk e di. Ata bëja të piti në ma mirë këtu atje? Me jetu atje, me nejtë këtu. Okej, a je i fejum i martum? Ja, se ko vak talo pak. E kom një shohë që une, e kom e... E galë. Kësove, sa është kësove? Po, normal. Orë në? Ju, kur? Se jom shqiptar. Pse se merë femën e joshtë, që akullit? Se nuk e du, për veti hune nuk e du. Duhet me majtë tradicionat. Se, kusht ka thonë? Qashtu është, kësha mujtë me najtë me një tjetër. Okej, e cilët qytetë këshë mujtë edhe cilët qytetë se këshë marë kur? Kosove, ashtu s'kom regla. Cilët qytetë prej Kosovës nuk e këshë marë femën? Vetëm e Unikët. Une vetëm e Unikët. Ja, vetëm prej Unikët. Ja, s'ko shantë.
E paska të gjatë, Leona, mos insisto. Great, Uniko zemra e botës, zemra e botës. Qitë e këtonë, Uniko zemra e botës. Live, live, live. Uniko. A më ndrebën edhe një sen, për qaj ju mërë molle mas shumë t'i posovë në orë? Përveç femnët? Valoj për familje. Mi bo shumë njerës mi bo me dol jasht me shëtit. Shumë, shumë. Valoj për gjesi. Leona, tregoj që janë live në YouTube edhe... Nuk ka problem. Vetëm se tregoj që jemi live në YouTube dhe mundin me pa vetën se tha qitë në qitë në dhe qëto. Kështu që live jeni, nuk prejet kur gjohë. Okay. Apo më tregoni se me kanë kufizohet Gjakova, e dini? Me të shteta, me shteta. Me PN. Ajte dhe me shteta. Edhe... Prisrenin. Malisheven. Klinin. Ka dojnë mërë se Gjakova po shumë më më dhe Po. Tre. Okej, okay, apo më tregoni se cili është qyteti ma i bukur në Kosovë për juve përveç Gjakovës? Ma i bukur... Nuk është Gjakova ma i bukur? Jo, është ashtë. Varë të shëshen. A i garë, po pa i dirë sa mjë ndu. Jo, Sekret Kosova që dojnë Prizreni. Ta është në varë të shëkëqyrë. Prizreni dhe përmë. Falem rrëm, njëse. Jo, për zajnë. Si më putim asha. A e kërë me kënë kufizohë Gjako? Fandes, jasë më përë. Ska përse? Në më thonë këtë është një apsirë që pas ka ushime tradicionale, se që përshie? Po, se është... Java e shqiptarit? Ok, po me marë pronarin, aty po nuk mujta. Hajde, përshot që jeri t'u kalu mirë, po pjën guci, veç pak. Oke, apo më tragon me cilin, cila qyteta kufizohet Gjakova? Gjakova kufizohet me Bërkoqin, Piskotin, Shkivion, a me qyret, a, në atë farë që u pa abita. Me Shqiptin, dojnë. Përshenin, Ravecin, Per, Junikin, Tashqobo, dikon tjetër, Bajmë Curën, Tropojnë Klinin, Eee, shtë ka bimë bomë. Po, po, jam Kosovë. Kosovë, cili është qyteti ma i bukur për ty? Ma i bukur e përzenit është. Po. Ka kalenej, ka qenë lumejt, ka gjithat. Unë jetoj në Gjako? Po du përni pranur e të rrën e tjetër. Jo, Gjakovës jam. A veç pëse i ki grunë për Prizrenit, ha? Jo, femën e kom, se grunë se kom. A po tu të shvisaja? Kujne? Femën. Jo, së tu të në parë. Me thonë nga i qytet tjetë. Ja, ja, është. Shë me thonë, kam i thonë. Për shumë me thonë Klina. Pse? Se o ma e bukra. Së është ma e bukra Klina. Jo, ma e bukra është. Ajo, dhe remën e ka Klina. Break. E këtu e dollu me qëse, unë jam e Klinës, nuk e lo me ma shojt Klinën live, kështu që. Ik, Bleona, ik. Klin. Bona, iku këtë. A të vazhdojnë, a i morëm edhe disa qëtëtarë tjerë, që me mujtë në marë alo mendime tjera. Disa mendime tjera, po du me i morë. Bleona, merë disa mendime, apo bojnë endek si dali me katunari me qëtëtarin. Okej. Hajde, okej, ta shtë i pyte. Apo më tregoni se me kanë kufizohet Gjakova, e dini? Me kanë kufizohet Gjakova? Gjakova. Po. Me cilë qyteta, qysh? Me atë komune. Me komune Deqanit, komune të Klinës, Gjakova, Prizrenit, Junik. Edhe një tjetër. E që dhe një mërë? Malishev. Malishev, rovec.
Okej, faleminderit shumë. Tash me qenë se deshte më përgjish, po vi po të pyti, se vetë deshte. Okej, hajte të ardhëm me kom kufizohet Gjakova. Gjakova? Me përzërnin? Po. Pejen? Mhm. Më jemër... Me klinen? Klinen edhe rovecin. Okay, a je i Gjakovës? Po. A je tamë të në Gjakovë? Po, po në Gjakovë. Po në blimë, e i blimë. Okay, a je shë morë një katunare? Po. Jo. Se? Se? Qka kanë katunare që nuk banë me i morë? Ose qa kanë qytetarët më shumë se katunare? Jo, kur gjithë s'kanë më shumë po varë. Po, se se kështë morë të? Po. Se kësha marrë se si din tradita tona Gjakovës. Që da tjenë tradita të Gjakovës që duhet me din një katunare? Ine, ine fillin, ine... E tradita. Ine, jo. Po, dikur të ashtin aji katunare po duhet me dit? Po, këti gjohë me të ashtu ne... Në tradita, ti qitë e kusht. Tradita... Jo, e din, e din. E din, po... Din. Po s'fa e murë? Shqip. Do me thonë s'kini tradita që duhet me dit, veç hajt, për. Po, jo. Po përveç një, thuje vesh një. Ne na alo 3, si na ardha alo në pjekje. Po ne të fashë të fol çatu me dikon, si e shumë i ri. Una? Jo, po s'm po. Ane pse po folën. Amo të ka thonë ti nuk e kishe marr, okay. Jo, më sfola. Leona, thuaj, më thuaj prej studios që thuaj nga studio që duhet sa jemi 3 me largu stigma të panevojshme për shoqërin. Po më gjithse u largove, s'ka dal. E shëndrit do të dëgjoj shumë mirë, më fal. Nuk ka problem, Leona është shumë interesant se qysh edhe në rini. Mendoj që është ende më theksuar me kjo atë marrim katonë. Kjo stigma panevojshme. Nuk e di. Të qytetit pra. Okej. Për të pyetur sa janë këto. A jeni Gjakovës? Është një pyetje kam, nëse jeni Gjakovës, ka dal. Po, no. Me a e kishë marrë në katonore për femën ose për grup? Po, më se ova të problem, se? Se ma heret nuk i ka morë, qka ka posë? Do t'ja më mësan që du t'me ditë do tradita të Gjakovarve ato si din, cilat janë ato tradita? Ata është që kanë, ata që duhesh me ndru tri që po që e mi dhe kësi sanë, janë do po... janë do e sanë, në këta po, s'ka lidhe ato e vishë kërësora mu dorë në mes veti, s'ka në e sanë... s'ka... Falemdhjej. Eli, do më thonë paska dhe kësi që se kam problem, a? Sigurisht edhe nuk ishtë dasht me pas Leona, mirë po edin që një kohë pa të bukë o gja viral kjo pytje. Katunara po qytetar, po s'ka rëndësi. Po, okej, në gjithë nuk më kujtu si pytje se i kësha pytë dhe tjertë se a e këshin pranu, po po më intereson mendimi prej një femrës nëse e kësh marrë një katunara atëherë. Hajde, ndalin disa femra në fakt, sepse vetëm djemë pasëm të rritash, ha? Po. Hajde. Okej, që po do në dykush me full, hajde. Jo, ta shumë thyrë vetu në nuk ike. Jo, okej, okay, a punë të regon se aje i martu në fejun? Që e kokom loshen që njështë të dy vjetë bashkë. Ale, okej, okay, me qenë se je i martu nuk po të bëjnë pyti që e po ta njetë me tabu, po po të bëjnë pyti se me kanë kufizohet Gjakova a edhe. Gjakova kanë kufizohet me shkukëzën qamajna, qamajna tonë me... Me... Së diva. Shumë thirë, me folë kërë së dhe. Po, ku mësë me thirë, dhe shto gratë të i shyrë femnet, mësë këshyrë dhe shepja, vinë të volinë. Okej, okej, a jeni ju, a jeni martunë? Që ku pa, që kështë që në... Okej, të me fanë ka ndalë të tretë me tri gratë, po të ishtë ta me i pytë se a i këshët marë në katunore, me qenë se në Gjakovë është ko gjatë i lejmë qytetarë katunore. Gjakovë, së në e për të marë vetë. Tretë jeni katunore? E jo, a i këshët marë nëse, do me thonë nëse i shëtë gonë qytetit, a i këshët marë tre katunore. Gjakova bo më katun si katun i bërë. Ta është në katun jetohet, në Gjakova më sjetohet. Kësa për të kështu? Pash, s'ka më që unë e ardha pikë rushës. Për 5 minuta këtë Gjakova në kalu. Ti në krushet ma dhëtë më nalë në rrath me prit. Po vëlla. A jeton i Kosovë? Jo. Për ku jeton? Në Zvicër. Qëka është seni që mas shumë të të merë malin në Kosovë kërdvish përveç familje, s'kuptohet, dhe qëka që të kërdvish në Kosovë e njën vetën që jenë Kosovë përveç familje, shokëve, dhe për qatë merë malin mas shumë të marë në Kosovë? Për krejtë senat. Unë gjdo dhe jo e më Kosovë. Më do dhe gjdo jo, për gjdo dhe jo. Qa të mrej marë në ka qëveshë? Po i vejane i bërë. Nuk kemi dek për qëtë vejane. Qa është një diqka që ka Kosovë apo se kanë shtetet e tjera? Diqka që të ofronë Kosovë?
Dashnin. Po. Së gjithë dashnin Zvicër, kështu në për qytet, kështu. Ftoft. Unë kom shëshirë dhe Zvicërane, i bi këtu, i bi shumë, ama të thoft janë edhe. Na jemi të nëzet, në nëzem si pasulli. Qashtu të jemi, të linë të nga, i po, njërën e kanë përkumë. Aty të kanë hip temperaturën, ku me ditësa. Po. Ati që shpjullome, e shi ju natën, veç që shë keni vëllu, dhe më falin e si ju pengumë, ona i sanë. Ka të më shëtë ti. Bleona, këtu duhet ta... Ale më vazhëm në të pjesa tjetër e qarëshis, nëse veç kemi kushën drejt? Në fakt, Bleona, kemi dalë pak prej terminit, kështu që po e mbyllim këtu, por që ju të regojme okay, gjithë qytetarve që do t'jemi edhe në qytetet të tjera, kështu që Bleona do t'na shëshroj me këtu pytjet sfiduse edhe në qytetet të tjera. Bleona, fajmë deri qonë. Po, pa dëshë. Tonk. Bleona, falënderit shumë nga qyteti i bukur i Gjakovës, ishim drejt për drejt me Bleona Dallaveraj. Në fakt, ky sinqeritet i mërgjimtarëve mua pëlqen shumë. Po. Na pëlqej, s'na pëlqej përgjigjja, në fakt e thon ato se çështë mendojnë edhe kaq. Po. Ishin shumë të sinqertë.